Të marim rivalin e Ilirit. Një kushëri të parë apo dytë e ka të dënuar me 12 vjet në Romë, po kushëriri ti në Tiranë është 5 herë më kriminal se sa ai që është në Romë. Ardi Veliu, i cili, mbi të cilin, rëndojnë dosje krimi të pafume. Jugu ka një rrezik madhor. Mafien, mafien dhe vetëm mafien. E ka thonë bukur Falk Kornica. Zoti e mbrojt Shqiprin nga Shqiptarët. Ka pas për asysh këte që do vinde, se a gjithë si pun profeti ka qenë menqurin e ti Falk Kornica, dhe ka patur për asysh se do vinde një dit mafia Shqiptare që do të shkatronte. Edhe u po të shajri do ikja. Po, sepse mesataren e ngrenë në universitet nuk shkojnë dot. Shkojnë vetëm fëmijët e të pasurve. Atyre që u marrin mësues dhe të rallë pastaj të tjerët. Çfarë do bëj ai që fiton, merr diplomën, zgjen punë. Dhe ky thot, do marr punëtor nga India dhe familjar nga India, nga Sri Lanka dhe Bangladeshi. Sepse, pse kjo? Sepse ju delvijotët, i duke armiqja ti, ka frikë votën tuj, sa ata nuk votojnë, e ka thënë haptasaj.